Çdo 6 muaj ne kishim mort në shtëpi. Është shprehur kështu Erjon Alibej, penduar i drejtësisë këtë të njëjtën në procesin gjyqësor plumbi i artë para tokave të zeza në GKO. Alibej ka rrëfyer se si kishte humbur besimin tek autoritetet pas masakrës së Bradasheshit, ku mbeti i vrarë vëllai i tij, Endrit Alibej. Ai tha se pasi kishte folur para policisë, grupi ekzekutor kishte shkuar deri tek fëmijët në shkollë. Gjatë dëshmisë, Alibej tha se pas vrasjes së dajës Andi Zylyfi dhe djalit të dajës doli vetë në terren për të mbledhur informacion si shpërndarës shpicash. Pasi më vran djalin e dajës në shtëpi, më kanë ardhur 2 makina duke brohoritur, madje edhe në sy të patrullës së policisë. Unë kisha dalë të bëja verifikime vetë, mora një motor të një piceri dhe hiqesha në qytet si shpërndarës shpicash dhe bëja verifikime. Kisha kamerat e qytetit, një pjesë të tyre, sepse të gjithë qytetit i kishte Suel Çela. Konstatoj një Ford Focus pranë shtëpisë Regis Runaj, përballë shtëpisë Emiliano Ramazanit, konstatoj 2 automjete të tjera. Kisha mbledh informacionet të duhura dhe ja thoja policisë dhe prokurorit të çështjes. Pas vrasjes së dajës Andi Zylyfit, unë vedorëzohem në polici bashkë me avokatin tim. Rreth 1 muaj e gjysmë ndryshoj akuza dhe dal në arrest shtëpia. Alibej foli edhe për një ish punonjës të policisë Elbasanit, i cili sipas tij i kishte dhënë atij akses në sistemin Teams. Kisha akses në Teams përmes policit Leonard Altja, tha i penduari i drejtësisë.